Për shëndetje. Jam sot këtu për të shpallur fillimin e betejës pa kthim në rrugët e Tiranës, sheshet e saj në çdo skaj të këtij vendi. Partia Demokratike është vendosur t'i përgjigjet dhëm për dhëm sundimit të Edi Rams të bazuar në krimin, drogën, vjedhjen e shqiptarve. Sot, çdo demokrate dhe demokrat i vërtet ndjehet një luftëtare dhe luftëtar i lirisë, i betur për të bërë gjithçka për shembjen e narkodiktaturës, për shembjen e regjimit i cili u grabit votën shqiptarve, për shembjen e regjimit i cili u kontrollon vullnetin shqiptarve, për shembjen e regjimit i cili vjedh ata sa kur në njëherë në historinë e tyre, për shembjen e regjimit i cili azgjësoj parlamentin pluralist duke ju mohuar përfaqësuesve të opozitës të drejtat kushtetuese, për shembjen e regjimit më armiqësor në rrafshin e identitetit kombëtar që shqiptarët kanë patur në tërë historinë e tyre. Sot, të dhënat e fundit të regjistrimit që po e manipulon çdo ditë Edi Rama, tregojnë se numri i shqiptarëve në Shqipëri është jo më shumë se 1,5 milion banorë. Në rast se ne vazhdojmë Edi Ramën, ne do firmosim symbylltas shfarosjen tonë. Ju e dini që sot një lloj sindikatur dikur hetuesia speciale e sigurimit shtetit, Laro Edi Rams, prokuror mercenar, paraqitet në komisionin e mandateve të parlamentit, pasi kanë kryer puçin, kushtetues i kanë marrë pushtetin parlamentit me urdhër të Edi Rams, pasi kanë shkelur me dy këmbët nenin 73 dhe 38 të kushtetutës vendit. Ata sot paraqiten si gardë preteriane mbi parlamentin, mbi kushtetutën, për të kërkuar jo vendosjen e masave siç kërkon parlamenti, siç kërkon kushtetuta, por për të kërkuar legjitimimin e vendimit të tyre antikushtetues, madje rëndimin e këtij vendimi, jo se ka ndryshuar asgjë, se në akuzë janë zero, por sepse unë kundërshtova këtë vendim si një element të puçit.
të shtetit brënda shtetit, të Edi Rams, marrjen e pushtetit parlamentit nëpërmjet të mercenarëve në gjykata dhe prokurori. Sot, këta prokuror paraqitën në parlament pasi kanë rishkruar në zyrat e tyre me urdhër politik kushtetutën e vendit. Gjë të cilën s'mund ta bëj kur asnjëri në Shqipëri, as presidenti, as kryeministër, atë mund ta bëj vetëm parlamenti dhe sovrani popull në referendum. Sot, këta prokurorë paraqiten parlament, pasi i kanë hequr parlamentit kompetencën kushtetuese të dhënjes autorizimit për heqjen e lirisë së deputetit, siç bën ata me heqjen e lirisë Sali Berishës për largimin jashtë shteti. Sot pra, ata shkojnë si përfaqësues të Edi Rams mbi kushtetutën, mbi parlamentin, po shtrojnë në këtë mënyrë institucionin qendror të një rubrike parlamentare, de facto sot një narkorubrik apo rubrik e bandës krimit dhe vjedhjes shqiptarve. Me qëllim, për t'i dhënë një zgjidhje ligjore që është e pamundur në këtë narkorubrik, gruaj parlamentari Partisë Demokratike ju adresua gjykatës kushtetuese. Jo për Sali Berishën, jo. Ju adresua gjykatës kushtetuese për të mbrojtur pushtetin e parlamentit. Imuniteti nuk është mbrojtje për deputetin. Imuniteti i deputetit është mbrojtje për parlamentin dhe funksionimin e tij. Gruaj parlamentari i Partisë Demokratike ju drejtua gjykatës kushtetuese për t'i treguar vendin atyre që mund të mendojnë të rëmbejnë një pushtet që nuk e kanë. Në këto rrethana, larot Edi Rama dhe larot e tij vrapuan drejt parlamentit për t'i kërkuar zëvendësimin e masave antikushtetuese që kanë dhënë ndaj meje me masat në të rënda arrestin me burg ose arrest shtëpie. Ky është një poshtrim i parlamentit. Është shpallje e tij një zyrë legalizimi dhe veprimeve të paligjshme, një zyrë amnistie për aktet e paligjshme, zyrë noterie. Ndaj dhe unë sot nuk mund të ndodhësha kur në atë komision të pranoja një poshtrim publik të tillë të institucionit që me kushtetut është institucioni qendror i Republikës Parlamentare. Sot ne nisim betejën në rrugë. E transpozojmë atë nga parlamenti në rrugë. Do vazhdojnë parlament. Çdo shqiptar duhet të ndalet në një moment të shtroj pyetjen, besona ju apo jo
se vote e lirë është jetike. Që qytetarët të gëzojnë liritë dhe drejtat, që shteti ligjor të funksionoj, çdo qytetar duhet i shtrojë vetës pyetjen, që i beson votës, a ka votë të lirë me Edi Ramën? Çdo qytetar duhet i thrasë vetës, në rast se nuk do të pajtohet me një diktaturë, të ngrihemi. Sot do të jemi një grup fare modest, por do jemi luftarët e parë në rrugë, luftarë lirie. Ju rikujtoj shqiptarëve se në vitin 97, kur armiqtë të egër që erdhen me rebelim komunist në pushtet, menduan se na shfarosen, filluan betejën me 30 vetë në borën e Selison, dhe i mundëm ata në zgjedhjet parlamentare të cilat i vollën, po kësaj here jetën japim, votën nuk e japim. Ndaj dhe ftoj çdo shqiptar të mendoj për vete, për të ardhmen e tyre, për ardhmen e fëmijëve, për të ardhmen e këtij vendi. Ne jemi në betejë pa kthim. Faleminderit shumë.